Tungjat jeta miq. Në këtë ligjëratë të shkurtër do të mësojmë se si të bëjmë kalkulimin e disa prej statistikave më bazë të tilla si mesatarja, devijimi standard, vlera minimale, maksimale dhe të ngjashme. Në një pyetësor të matur me matës të likertit, ku e kemi një numër të matë të pyetjeve, pra të iTeams, është vështirë që të punojmë me se cilin prej pyetjeve veç, prandaj është me përshtatshme që fokusohemi apo të gjejmë mesatarin e këtyre pyetjeve dhe t'i procesojmë analizat e tjera me anë të mesatarve. Zakonisht kjo është edhe ajo që farë bëjmë ne në problemtimet tona, pra bëjmë klasin të mesatarve. Për të marë si shembull, unë do vazhdoj me pyetësorin që ne kisha edhe herën e kaluar, pra është një prej pyetësorit të një punimi tim, po nëse ju kujtohet, kjo pjesori kishtë të bënte me inteligencën emocionale dhe inteligencën emocionale kishtë 4 dimensione kryesore. Unë do marrë shembull vetëm dimensionin e parë, i cili ishte self-emotional appraisal, dhe kjo dimension kishtë 4 pyetje, këto pyetje cilat mund të ishin këtu. Pra, përshkak se është vështirë të shofë ndikimet e se cilë për e këtyre pyetjeve, unë do marrë mesatarën e këtyre 4 pyetjeve dhe do jap një konkluzion që ta zën personi X, personi pari 10 apo kështu me radhë kanë një mesatare kaq në lidhje me self emotional appraisal. Atëherë për të gjetur mesatarin e këtyre 4 pyetjeve është fare e thjeshtë. Shkojmë te menyja transform dhe compute variable. Kemi këtu target variable ku do shkruajmë emrin e variables, numeric expression ku faktikisht do kryet ekzekutimi i këtij kalkulimi. Dhe kemi të function group, kemi këto analizat, kemi përzgjedhjet për të kryer disa prej statistikave kryesore apo disa prej kalkulimeve. Dhe ne shkojmë te statistical dhe këtu kemi min. Pra siç mund të shihni, keni edhe statistika të tjera si vlera maksimale, mediane, vlera minimale, devijimi standard, shuma, varianca. Kurse ne do gjejmë mesatarën. Atëherë thamë se do gjejmë mesatarën e dimensionit të parë të inteligjencës emocionale, e cila kishte 4 pyetje, dhe këto 4 pyetje do e zhvendosim te numeric expression, thjesht duke klikuar 2 herë, ose duke klikuar dhe duke vartur me këtë që gjetën këtu. Këtë mënyrë vazhdojmë duke shtuar edhe pyetjet e tjera, por duke patur kujdes që duke i ndarë me një presje. Sepse në qofë se nuk i ndoni me presje, atëherë nuk do kryet kalkulimi. Dhe këtë variabël unë dhe emroj me SEA, pra Self Emotional Appraisal, e cila përfshin mesatarën e të 4 pyetjeve. Në këtë mënyrë kemi kryer ekzekutimin e një variable, pra dhe kemi fituar një variabël të rej, pra SEA. Si që mund të shohim edhe në Data View, kjo variabël është paraqitur në fund të pyetësorit, pa në fund të kolonave. Dhe kjo variabël përfshin mesatarën për secilin rresht. Çfarë mesatari për rreshtin e parë për 4 pyetjet është 3.5. E kështu me radhë për të gjitha pyetjet. Pra, këtu ti patëm 4 pyetjet, se ja një, se ja 2, se ja 3 dhe se ja 4. 4 plus 4, 8 plus 4, 12, plus 2, 14, pistim për 4, të në bëndë për 3.5. Kjo është edhe mënyrë se si bëhet pra kalkulimi i mesatarës. Mënyrë të ngjashme, kryen edhe mesatarët, pra mund gjeni mesatarët për gjitha pyetjet e tjera të cilat ju i keni në volumtim dhe cilat keni nevoj ti gjeni. Dhe me kaq përfundon kjo video. Faleminderit.